Gjithmonë është koha e dur për oferta. Dhe ofertat më të mira i gjeni tek Delta. Flak shtri, duke filluar me 3.9 euro metri katror. Mobilje banjo për 99 euro. Set hidrosanitar nga 95 euro. Parket laminat, cilësi gjermane, 4.9 euro metri katror. E jeni në Delta. Të njiheni me ofertat edhe për bolier, tani me 85 euro. Apo plak veshje, duke nisur nga 4 euro metri katror. Oferta tona, flasin vetë, më e mira si gjithmonë. Tek Delta, pjesë e Delta Group.